Edhe ty. Edhe juve. Edhe ne. Edhe ne. Si jemi vëllazë, jo? Po. Ai se po më marr 700 lekë, sa s'prish punë se na 650. Kënë se po ta përmend. S'prish punë për propozimin e atij. Ti s'thej përgjegjësi publike. Asnjë gjë përgjegjësi publike se thuaj është gjithë qytetarë. Okej, sekond. Edhe një herë, s'do me kalu të si do të bëjë. A nuk di se nuk di se përgjegjësi morale si Atëherë, kush është pro projektit që është aktual? Po. Që ka dorën ty? Ma zoti atë drejtor. Jam puna, unë jam puna. Zan vota pro. Ma zoti drejtor. Zan vota pro. Miratohet. Drejtor i drejtor. Partia drejtorit s'do të marrë. Partia dhe fare ka shkuar rrit pagat, partia jote, partia jote ka shkuar rrit pagat që jote dhe Ti me të rritë, me të rritë, me të rritë, ti u rrit pagat, je specialist. Unë rritjen e pagave sa kërku vesh. Jo, ti si apakuese, po të kishë kërku, ju kishë rrit pagat. Atëherë, e, Dhe u kidhon, dhe ju ki rrit, ju ki heq pagat. Jo, po. Ju ki heq pagat. Jo, Ma të dashuri si Si because, jo për zotë. Po ta gjej pas. Atje pika 7 pika 7. Nisha, unë bi poshtë, në votim të punë, s'bi poshtë, unë nga një specialista, se specialista të dojnë punë, punë, se i po se punë, s'ka rëndësi si kujtore i bashkisë, ka parë më 10 herë ka 50 vjet, e di si s'ka rëndësi. Po tani sekond. Projekt vendimi për dhënien e Ka për për, ju thotë një specialista, unë specialista më kam thonë se kam punë. Stan, ama një sekond më falni. Projekt vendimi për dhënien e pëlqimit për fillimin e procedurave për shitjen me ankand të aksioneve të klubit futboll të Bunit, e këtë SHA, pika 7, me një pikë, më diri në masën do të masën 100%. Atëherë, duke bërë unë jam pak. Po vlerë, s'më shku me mua, po vlerë. Fillon fjalën pas minutore se Atëherë, dy fjalë e favor për këtë pikë, ju faleminderit. Ne kemi ju e dini mirë se si aset në fushën e aset kena dhe ekipin e Tërburit, plus tjera ju i dini, por ne na hapë një barë një të vogël buxhetare, edhe i na pak vonë, por asnjëherë nuk është vonë. Edhe dy të ishte bërë ma përpara, pavarësisht se në ekipit e Bunit ka rënë në kategori 2. Edhe që duke rënë në kategori 2, kuptohet që edhe mundësia për me shit nivelet të nashme nuk është. Ne menum sikur po bëjmë një performancë të mirë dhe po mundohemi që ekipi me e kalu në kategori të parë, edhe bravo, kuptohet që rritet edhe vlera e çmimit për shitje. Por, të po edhe kurset, ne sot për ekipin e Tërburit, kuptoj këtë kryesore që asetet nuk shiten. Asetet janë stadiumi, edhe ato gjërat në varësi. Ne shet, jo shet, nxjerrim në shitje vetëm ekipin. Kjo është një mundësi që një dhënë edhe aty në biznesmenëve, njerëzve që ju dojnë Unë jam bërë dakord vëlla. Edhe na, si bashki, do t'japim atë kontribut duhur mbështetjet të ekipit, më aq mundësi sa na biem dakord me ato që mund ta blejmë. Pra, ne sot dojmë që ne fillu si procedurë. Nuk i na të e bua sot, sepse ajo është një fazë tjetër, por me marrë një pëlqim që na jena dakord edhe na ta hedhim në treg ekipin e Tërburit. Me vlera, si si parashikon ligji, marrim edhe përfaqësues që të bëjnë ato azhurnimet të Audinë ekspert, për nxjerrjen e vlerës. Po, që me nxjerrë atë vlerën e ekipit edhe atëherë të vazhdojmë procedurën. Unë e mendoj që është mirë deputante, Edhe më tem? edhe për me rritë cilësinë Kush është dakord? Tonë në dakord. Kush është dakord? Ta kthejmë ajo që jo, jo. E këtë e heq qafet, na do ta kena... Lek, lek, Po mirë. Po, Bashkisë Kuksës për akordimin e ndihmës të menjëhershme financiare së bashku me dokumentet tekniko ligjore për të familjes Ardian Keci. Është një tjetër. Po, po. Teta Po, ke 47 29. Për miratimin e buxhetit të vitit 2024, Po zero kena Shefi se ka ndryshu, se do bujmë ndryshim. Si do si po në ndryshim? Cila është ajo kryetare? Një minutë. Për shtimin e pagave, që kanë sjellë. Ndryshimi për shumë për pagat, ndryshim disa gjëra për pagat e për Pasqyra e buxhetit. Po. Buxheti, buxheti, pika 8. Pika 8. Pika 8. Edhe votim Miratimin e buxhetit ka pikë për të njërën. Po, cila është? Shtesa. Po nëse ka lidhje me këtë të Kush atë bërë? Do më të vota pro, kundër asnjë, mirato. Atëherë ti lexova dhe pika 9 është për miratimin e projekt vendimit për miratimin e kërkesës për akordimin me një me një thot të menjëhershme financiare së bashku me dokumentat teknike ligjore për familjen e Artan Keci, banesë të cilit është djegur. Për buxhet bashkisë. Kush është për bashkisë? Sa lek, sa lek bëhet se jashtë Ne do na do na shpjegoj pak zjarri me detaje. Bashkia se këto janë Ju ka gjek shtëpia. ta di mirë se këto ke ku shkojnë edhe sa. Po be. Ta lexoj pak varin. Me kujdes. Atëherë, gjithë jeni në dijeni se ka pas një rast fatkeqësie që ka ndodhur në fshatin Mesur, në njësinë administrative Xhexhë. Për rrjedhojë ka pas dame në objektin e banimit, nga ndërtimore, po ashtu edhe në pajisje energjie, cila është shujt totalisht, pra familja ka dalë e pa shtëpi në rastin e ndodhjes fatkeqësisë. Bashkia Pukë ka ngrit grupin e punës, ka bë vlerësimin teknik në objekt, ku për cilin është dhënë vlera maksimale në limitet ligjore për ndihmesë e cila është në vlerën 1 milion e 250.000 lekë të reja, pra 12 milion e 500.000 lekë vjetra. Rrjedhimisht dalin dy Sa prej ishte, më fal? 12 milion e 500.000 lekë të vjetra. Maksimale. Maksimale. Ka dalë dy preventiva. Sipas anës ligjore, preventivi ndërtimit jepet masën 50%, pra është 10 milion e sa lekë, 11 milion lekë preventivi në anës ndërtimore, në vlerë maksimale sipas pikës që të vendimit Këshillit të Ministrave jepet 50% e vlerës. Edhe aty është dhënë 50% e vlerës maksimale, cila është 5 milion e sa e shpjeguar në gjithë relacionet. Po ashtu vlera në pajisje dhe energji është dhënë vlera 100% e plotë e dëmeve që ka pas, në vlerën 680 sa, 7 milion lekë afërsisht, në vlerën e plotë sepse nuk ka kufizim dëmi aty se sa është vlera. Pra për këtë rast, do të thonë njoftoj që të keni Edhe këtu bashkia i ka likuiduar 100% 100 të dëmeve, detyrimeve që ka kundrejt një rasti fatkeqësie. Pra do të thonë është mos them se është hera e parë që i likuidohet masën maksimale 100%. Hera e parë është. Po e shumë bukur. Shumë mirë. Po këtë rast kjo ka pasur vendim edhe indirekt, do të thonë vetëm interesim e kryetarit bashkisë direkt, nga nga institucionet tjera, sa shumë nuk është ai faleminderit i madh. Është bën mundur foti për i marrë. Po është i madh në në aspektin tjetër për Kush e do bën edhe votim se besoj se puna duhet vota pro. Asnjë, kundër asnjë. Mirato. E pika 10. Projekt vendim për miratimin e buxhetit faktik për të periudhën 2000. Çfarë? Kjo është një kërkesë ligjore që vjen nga përkatëse lidhur me përdorimin e buxhetit të mujor. Çka ka shpenzuar bashkia? Tash ky raport i monitorimit shumë sipërfaqësor shefe. Po, Ne nuk dim çfarë ka harxhuar bashkia e energjisë, sa ka harxhuar ujë, nuk dim për planin e investimeve. Tabela, ke tabela, çdo ashtu. Çdo tabela? Jo, jo vetëm ata, por ka edhe një sëri tabela. Tjera nuk i kena. Dëgjo, kjo lidhja me buxhetin të mujor, bashkia si asa nuk mund del jashtë diktaturës që kena bën na, sepse nuk e pranon thesari. Se çka kena vendosur na? Sekond se kjo të ndikimi. Tabela. Po, Po tham nuk nuk mundi ndryshon ndryshim të stacionit sonit ajo. Janë shumë. Po me ditë zotin e më shumë. Po, për shumë. Jo, po. Sa buxhet se kena ndryshuar na? Sa ta kanë përdorur? Jo, ndryshim të stacionit s'mund i bëjë, se në thesari. Se po të mua nuk këtë pikë. Jo, do të them se kjo është është po planifikime për Ja, para. pas rrë që Jo, jo, si rregull, si rregull. Ti ke mirë ato çfarë? Si rregull e kemi miratuar në qark, po ata se kemi miratuar bashkë në qark. Për buxhetin faktik të qarkut, na ka ardhur sipas fishave të zonave, e detajuar çdo zonë si ashtu është. Po po, po këshilltari ka të nërë. Se për arsye, shpjegoj, për arsye të ngarkesë, nuk e kanë nisë këtë pasur financiare, sekretari këshilltari. Jo, pra, kja, se thu ti fise, nuk është nuk na ka ardhur në nivel për arsye të ngarkesë, më ka thonë sekretari këshillit, ngarkesë, dokumentacione të po. Ne kemi ndryshuar në sekretari, po si këshilltar ky ka të drejtë sepse ne s'na ka ardhur. Absolutisht, se ka ka të kanë herë drejt, për çdo gjë. Ne s'na ka. Po, për mos me Po, ti je drejt. unë është shpjegova thjesht si specialist finance se nuk mund i ndryshoj destinacion quajmë si kena miratuar na. Destinacion jam po me shpjegu. Pra, se të si kena miratuar na, është aty në përdorur. Ndërkohë s'ka ku i përdorur. Bëjmë dëgjesë publike tash, çdo njësi vendore, edhe këtu. Po, kisha çdo Çka kena bërë se Je Jo, se duhet edhe Ka shumë nevojë. Miratohet. Duhet vota pro. Pika 25. Për dhënien për ndihmën tash. Projekt vendimi Për një shtesë për shtesë me të mbes me datën me numër 6, me datën 09 i 2 2024 të miratuar për përdorim të fondit pyjor në sipërfaqe publike për 6.65 hektar në ekonominë pyjore Tuzi Bicaj. Atëherë, Ne kena, jo, më gjatë, një më dheta. Atëherë, i lutem, i isha lutë kryetarit e atim sekretarit, dhe sekretari na lexon një shtesë nga nga prefektura, nga prefekti i Sharkut. Dhe që na ka thënë për fondet pyjore dhe publike. Pra, për gjitha aktet që miratohen në Këshillin e Bashkisë, pa patur statusin e pronës ose atë certifikatën e pronës, do të hidhen poshtë nga ne. Kështu që për këto realisht në momentin që flasim nuk e ligjorën. Bashkia, apo, apo. Ata po s'ka apo të në bashki. certifikat pronësie, s'ke si me i dhënë. Apo bashkia. A ka statusin e pronës? Aplikohet ajo, aplikohet. Ne do të dim këtë. Çdo pronë, çdo pronë që është pyjore, Po. me vendim Këshillit Ministrave të Bashki. Po, do të them bashkia. Edhe tash në moment që ne na duhet një parcelë, sepse ne nuk kemi azhornim të përgjithshëm. Na bëjmë azhornimin e asaj pjese që na do na mja dhënë dikujt si mund të jetë ky. Edhe aty del certifikata e pronësisë. E tjera. Aplikon, i zët krimin e sa bën, edhe del pronat. Edhe i neve tjetrit, sepse mbi bazën e kësaj bën lidhet kontrata mbrapa për qera, dhe për kjo është nuk ka të nxjerrë ndonjë gjë të re. Aktualisht ai ka, ai ka Aty do të bëj pas të zbon atë. Po, do A kena? të Se nuk ka miraton, ha? A kena parasit në zgjedhjet të këshillit. Aktualisht a kena statusin juridik. A kena se kisha se në të kushtet. Jo, jo. Jo, Është Problemi, po s'ka gjë prefekture. Jo, jo. As kana pyet janë kanë kaluar një Janë me vekë. Po, dakord, unë ata kuptova, po ata nuk e Kjo është pronë e tyre, kjo është bën aplikimin përpara se të Se po thaj, ne ja bëjmë të bëjë ai. Specialisti për se keni këtu. Po zë. Atëherë, Ja se thotë Robi. Ata në shërbe Ne shkojmë mirë. Po, atëherë. Është ta kthejmë gjëra për për si vjen. Dhënien për drejt bëhet fjalë për një shtesë. Është dhënë nga Këshilli Bashkiak për studim. Ky ka kërkuar marrjen e kanalit për transportimin e ujit nga vendi i marrjes deri tek vendi i depozitimit dhe numrat e pasurive i keni nga në faqen e dytë ku thotë parcela numër 31B, pasuria 168, është e konfirmuar nga hipoteka. Parcela numër, unë po pres marrjen e certifikatës, besoj se këtë javë do mirën. Është i ka ngarkuar në sistem e i ASHK-s, thjesht pritet. Prit konfirmimi në faqen e e-Albania në bashki si merren të gjitha të tjera. Prandaj kjo është pjesë shtesë në tek vendimi i parë, tek vendimi 6, po e di. Numër 6. Kjo është hipotekume si të për Po. Po i kemi numra parcele, numra parcele. Deri sot. Aktualisht a ka statusin juridik apo? Statusi juridik është pronë e bashkisë. Po, a? Po, pronë e bashkisë. Certifikati pronë e bashkisë është prej bashkia, është prej territorit. Jo, jo, ku e ke thua? Në momentin kur jep numër pasurie, dhe numër çfarë është? Unë kam marrë. Po nëse e ka certifikatën e pronësisë, pse s'e vini kopje kësaj certifikate? Nuk është marrë në proces, në proces dhënie. Në është proces, është në regjistër proces formalisht. Për të bi, po. Është në regjistër. Ju do ta dini se Kërkesa është bërë nga administratori, nuk ka pas të bashkisë. Por, po me shku ta me nxjerrë certifikata, pse s'na duhen gjëra certifikata. Ne na duhen certifikata për atë që kur japim nga Ne kemi dhënë tash një vjet, edhe se ki hala, se ki certifikata. Jo, jo, Po është të morën. gjë, është shtesa. Shtesa, nuk është, është shtesa. Është shtesa. A pret kjo, a pret kjo publicisht, derisa të merret plotësohet me status juridik. A pret? Ju më pa me vetaj, aplikon vetaj për atë atë pjesë. Jo, mos aplikon bashkia. A Jo, pret? jo. A pret kjo punë? Ai aplikon edhe vetë, a mund të aplikojë vetë. Po, patjetër. Çe, aplikon vetë, çe. A ka apliku derisa? Sa është detyra e tij, më Po ka apliku, kanë apliku. po. Po a ka ardhur ajo përgjigje? Është ngarkuar në sistem, por nuk është shfaqur faqja e bashkisë. Mirë, a ka penalitet për investitorin nëse ne e shtyjmë të derisa të certifikata e pronësisë? Ka penalitet. Ai ka paguar taksa. Ka penalitet tek pagesa. Mirë, po atë ka mund që edhe unë se ka paguar taksa. Kam pëlqim. Nëse ka. Taksa ti ka paguar. Se ke ne kena Jo, jo. Taksa ka paguar. Ne ka shpjego pak. Do paguhet taksa sepse është sipërfaqja e cila kalon tubacionin. Hello, e ka marrë. Kjo Çka ka paguar taksa? Ka paguar për fiksim Ka marrë, ka pas marrë. ka paguar për sipërfaqen Jo, që po ka me qira. Këtë s'ka paguar. Jo, është Po, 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 si pagu. Çka ka paguar për këtë, se këta po më marrë, ata s'ka ka marrë. paguar 6 hektar. O shoku, ky ky bëhet nëse unë jam në asaj. Ka pagu për Është studimin. ky ujë pu ka ndodhur. Merr do ujë në Zhavel. Po. Se këtu është shumë në Rusi. Ti aty ja kena dhënë në shkurt, Ja kena se nuk ka futë projekti kanalizimi si do të futet tubacioni me Ata shpjegojnë. Nuk ka me marrë edhe se fut kanalin në ka. Ata shpjegojnë një herë. Po. Ai ka qenë studim dhe nuk e ka marrë, nuk e ka fut tubacionin sepse nuk e ka ditë ta merr leje. Leje nuk e jep bashkia. Ka përfshij se ajo. I jep Ministria e Ujit. Ministria Ka marrë, ka marrë. E ka marrë Atje leje. ka marrë, Në moment që ka marrë leje, ka aplikuar me datën 25 shtator për marrjen e kësaj sipërfaqe. Unë kam bërë kërkesën, po zgjasin 2 javë në hipotekë. 2 deri në 3 javë marrja e certifikatës. Vi prova. Po ka prish jam. As i zgjas prish. Po se për cila Ai për sot të prit ne certifikatën e pronësisë. I prish i shtyt afati pagesë në bashki. Ne na prish punë si bashki sepse s'mbledhin të ardhura në kohë. Ka Po do të thoni ka paguar. Ka paguar se ka marrë pjesë. A pret puna? Mos ta zbon të dhimit jashtë sa një. Po. Sa ka mirë për të. Ju mirë, është proces bar. Po, nuk e vini. Mas i mirë në bar. Ka marrë ka marrë certifikatën. Po e zbon. Realisht, as një, as edhe një, as një votim të tillë, por na kena bërë gabim që kena fut. Dhe ju garantoj që nderi nuk po Se kena tash tash një vit kena që po si si Hipotekën bashkia, jo. bashkia më jo na bashkia Ne më të punën e bashkisë na do të Fal, do të shpjegoj. Çdo Po se ka problem jo, ja, jo, jo. Pyet janë janë. Okej, e hedhim votim. bashkisë, o zoti. E hedhim E votim. ka certifikatën bashkia për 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 çdo Se ka për çdo pasuri madhore. Po. Po por por e ka. Po Ma kishin punisa. Për pasurinë. po. E hedhim votim. Unë problemi, unë nuk jam puna, po unë abstenoj sepse s'ka certifikatën e pronësisë. Jo. personalisht. E hedhim votim. Ne e kena dhënë një herë këtë gjë. E hedhim Po votim. se i tan bashkë. Po e ka dhënë. Unë bëj një propozim. Po. Ju ma mirë thuni zvarë në në një më të që certifikata. E ka më lehtë dhe Po sekretari. ke kushit. E, Besar? Jemi ne, me ai. shumë, domethënë. Absolutisht. Atje. Po është atë. Tash nëse do kena qenë se Mam kena vota. tash vi bllokur. Miratat. Pse o si ti hë pse i Abstenim. Nuk është Miratohet, po miratohet, po miratuari disa se s'ke marrë certifikat pronësie. Dhe e ke. Kryetari i Këshillit, kryetari i Këshillit. Ti parcelën për daljen, parcelën për daljen në qërat në ekonominë pyjore monedë. E ke të 7 muaj të anullu për këtë certifikat për si dhe për të gabim. Dhe atëherë, du shpjegosh, du shpjegosh, sepse tu kalu disa pa certifikat për si. Dhe i të kaloj të bie, se kemi sjell për punë tjetër në këtë periudhë. Një gjë të garantoj unë. Ne ja kena dhënë edhe Ne një firmos e ka se marrë. firmos që nuk e zbardhi vendimi pa certifikat. E na ka dhënë me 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 gjatë. Jo, po më Kur, pse e bëni kështu? Na nuk lidhim kontratën bashkia, nuk e lidhim kontratën atë, pa certifikat. Pa certifikat nuk lidhet kontrata. Po pikërisht për atë. A një ta Në procedura ligjore se s'ke i Po, ata shkojnë se një Po po unë si ta Se ja miratu, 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 Në bashkisë. Projekt vendim për projekt vendim për dhënien e përdorimit. Hajde me tjetër. Atëherë projekt vendim për dhënien e përdorimit të afatit vetëm për 10 vjet thotë, sipërfaqes pyjore për 17 hektar me qëllim e pushime artimi shëndetësore, thotë, turistike, sportive dhe kulturore. Në parcelën numër 5 fraksion A, ekonomia pyjore Komsiqe, parcela 93 fraksion A dhe 101 fraksion A të ekonomisë pyjore Krap Bushat. Në parcelën, shumë parcela, thotë Krap, parcela, në parcelën 23. Na shpjego ti herë që ke konfliktin se një vetë ky tjetër për. Atje atje shpjegoj disa, se dikur kur isha kryetar komune, u hasa viso, të nda kufi, thoshin na i mori anej anej. Ekonomia pyjore janë nda me gjallë. Ekonomia pyjore gomsite, edhe përfshin, se nuk ka para një fshati, por është lumi edhe vjen deri një peshë, që aty. Quhet ekonomi pyjore. Okej, Si quhet në Munel, quhet e Spaqë, jo Spaqë. Po, e, e po emrin ekonomia pyjore Spaqë. Pra, përfshin në zonën tonë. Tashi, për këtë, a bëhet fjalë për këtë, deri ku shkon ekonomia pyjore komsike? Ekonomia deri në qaft atje në Po pra, sipër. pra do të thotë që nuk ka lidhje komsike, është pena, është sepse më rrusë emrin. Po, na duhet na shpjegojë për shembull. Sa herë deri këtu na mori pronën. Ekonomi pyjore si Quhet ekonomia pyjore, kështu është e dama e. Ka marrë emrin e lumit, komsike. Edhe lumi fillon prej ku fillon deri Na shpjegojë specialisti. Tashi specialisti vazhdon me Ja, u të kemi realisht specialisti. Po nuk e di kush është Gomsiqja, nuk e di kush është parcela krye të bun. Po na shpjegojë specialisti. Atëherë janë tre parcelat që kanë dalë për zhvillimin e aktivitetit të turizmit. Është është një parcel tek Po tani, tani se bën. Parcela numër 5 është tek tek liqeni, mes liqenit dhe rrugës auto, është ai bregu është 5 hektar dhe është për zhvillim turizmi, pra për aktivitete bujtina, hoteleri. Ndërsa 11 hektar janë në Krap Bushat, janë në ekonominë Krap Bushat, konkretisht në fushën e korit, nëse e dini, në shpati sipër fushës së korit, ku janë 10 hektar. Dhe 1 hektar është tek poshtë fushës së korit, sipër Meqës. Ndërsa 2 hektar që i Tërbunit është në zonën e Rrapës, ku përfshin ndahet me me zonën e fshatin e Pukës, si quhet Peshve. Si për Peshvës, si për Kronit Zojës, janë 2 hektar ku janë planifikuar edhe në PPV për zhvillime aktivitete turizmi. Këta janë zonat që janë nxjerrë nga bashkia, këto i nënshtrohen procedurës ankantit, pra në momentin që miratohen nga këshilli dhe marrin shprehjen e ligjshmërisë nga prefekti, hidhen në ankand, kush ka projektin më të mirë, kush ofron vlerën më të mirë të qeras, fiton dhe të drejtën e lidhjes kontratës. Ka efekt pronash private aty. Nuk i Te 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 liqeni poshtë aty. Tek liqeni poshtë është pjesa mes liqenit dhe rrugës auto, kur je të shku për Po pra, po di. di se aty janë me punë është aty. Aty aty ka njerëz që pretendojnë. Po, po, po. Po, po, ajo është. Ajo është sipërfaqe pyjore për çfarë. Man kam vjen nga kushdo me marrë. Jo, po do ta bëjmë një komision që të paktën edhe nëse janë kanë dhënë për zotin. Ale për marrë. Ka një që pretendojnë. Aty ja ja ka dikush. Aty aty ku se janë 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 pyjore. Ju shpjegoj unë pak. Janë janë pyjore. Pikat më të bukura Aty turistike që mendojnë na. Edhe kanë menu sepse janë edhe gjëra që janë bërë. Do të konsultoj. PVV, ja, si po. Me Për të pjesë ma ka thotë ky janë një dy tri vorreza. Nda. Jo, jo, një ka lidhje po kurse nuk bëhen ata. Ka, se jo. Prit, prit, Dikush e bën. Na thojmë jo, jo, prit. Ne pikat më të bukura turistike, ku ta mendojmë na se janë pikat të bukura, na do t'i hedhim marrë na vjen kush do, se na po si hedhën me i publiku si puna e futbollit. Si si vjen tjetri me thënë, unë du me investu. A, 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 ma pyetja ka dikush shkruhet vetë. Po, po, ajo ajo zgjidhet bravo, po ka punë. Po jo, ka Do se pa. Zgjidhet bravo, ajo po si ne për një tjetër na. Po jo, se si e me prona ku i Atëherë, unë jam unë jam Unë do veç ato, do veç ato, pronën, ka një sekond. Një sekond, unë. Unë jam dijeni për pronën, unë një fjalë më me nota të fraksionate. Si lojë për çdo 101 fraksionate në mënyrë Trapushat. Ato ato i dolën për zot dhe unë. Unë do të shoh, unë do të shoh. Si ta vësim kishte diçka tjetër, do të na ndodhi kusht që banorët do të jenë parë që Po, ajo po, ajo Po një sekond. Ne po, ai ka Ma kemi në kasërë. Ajo mirë, pra. Për mua është shumë çështje e rëndësishme, për ty jo. Fal. Unë e kam kontrolluar se për këtë në të desë, po të vjen ai këtu më makinë të kuaj, për të dhënë për punën dhe ne jo, si ku ka ardhur për në ty ka një. Na më e mire kështu. Se i vejmë atë. Si po, ta flasim Kush po Të më dhanë prioritet, kenë ata që janë banorë, puks. Po, Ato që pretendojnë për Po, dorë, pra, se ka kaluar. A ka mundësi? Ata berrat, ç'të Okej. bëjnë krejt ato. Rregulla. Unë Kjo do të është, unë bile me e të kushtja. Kusht kryesor në Kujta, këtë. Unë kam një propozim për këtë Për që janë dyje. Po, Një propozim. E të të bëha pas apo. Unë jam unë jam një propozim te te Fondi Pyjor të Ekonomisë të Pyjor Krap, unë jam me këtë çështje. Mendoj që ta ndaj. Po, e na shashë. Kështu. Si ta ndaj? Të miratojmë këtë. Jo nëse të vetë kur njëri mos më dyshin. As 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 aty ku ai, po ne aty, se e di nëse kush. Nëse s'ka emër të s'ka emër. Ne po i këtë paket ku janë dy orë, të të këshyrim këtë paket po. Jo, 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 ti na pas hapi një nga një. Jo, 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 jo. Pse të shikrohet me aty, na kush është këtu këtë? Kush është personi? Ka një ministër këtu pra. Do të shkoj pastaj direkt. Jo pastaj normale. Do doli mankan, nuk ka një person. Do doli mankan. Me shit. Nuk është i Po se hedhën, Cili që po thotë me këto parcelat? Do ja pasoj Një parcel jo, një parcel puna. Ata do shkojnë. Shkojnë për shëtim tre parcelat ose shkojnë për Ata bëjnë pyetjen jashtë janë pasuri publike gjitha. Po, normal. Me qenë, me qenë, me qenë, me qenë. Ata bëjnë pyetjen. E kishte rrugë i huaj shteti me. Po e por publike nuk jep se kemi bërë. Jo, mos e për publike, pse shkojnë për publike të video me pra të shumë të kush. Se do të thënë, ja valla e më. Thotë ai për ku ku jep certifikatën e procesit. Jo, jo, mos shtetit më ashtu. Po, po, mos shtetit. po, ti, ti. paradisi, e po. Fal, Po, po, se po metra. Si kërkush i nga këta. Po, po. Me e harrua, nuk merren përsi këto për burë. Ne i kalojmë për zhvillim, Janë ai për kurban. Ati i kalojmë për për zhvillim. Zonat e bukura. Rojnë po, pa dokumentuar. Ne ne e po. I jep prioritet atij. Atij, Na ta hedhim, i hedhim në sistem. Po, normal. Se do të shkruan ne. Absolutisht. Po këtu për shembull mund të ketë persona që janë këtu mos të përmendin. Do të preket. Në mund të jenë në persona që po ti. Ata mos e pjesë parë, kujtor si le të jetë për pjesë. Bashi, me qetësi, me qetësi. Ka kërkesë nga kush? Ku e ti nëse do na marrë? Po kërkesë. Se të do, jo. Na mbledhi këtu. Kanë nxjerrë sa zona që janë potencial për zhvillim. Jam unë i popër, që se të ma bëna, dhe me pikë strata që të po. Pse duhet me thonë që nuk ka persona këtu kur ka persona? Ata si din. Po ti po ne di që si di, di jo si di. Si? Ti ti nuk e di ti me di? Tash. Ai që si bro, si si bro. Me këtë si si. Me këtë si bro. Dur, si? Jam shumë i saktë, jam për temë, në temë aty. Si po më Atje jam unë jam në temë aty. Bro. Tash bro, aty po. Ti direkt ti me emër. Pa, pa, ti ti ke ti tash ke hapu me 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 Ne nuk po themi, ne nuk jam punë. Se kur jam shumë me thënë se ajo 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 prona që është në zonë sistem atje. Ta kena votu punë. Jo, ta kena votu punë nga ti. Edhe ti ke votu punë. Edhe ti ke votu punë. Nuk e ke votu. Nuk jemi të Na hedhin zonat. Na hedhin zonat. Na shpien personat. Se ne është dakord, ti zhvillo, ti është dakord. Tjetër moment, ti, që jo, jo, nuk Banor, ne nuk ka, se këta e njohën pas ne, ha çfarë po thënë? Ato më si me le. Ata se pa zotnia e rëndësishme. E hapë. Ata dje, po, Po ta ka çik, do ta kena. Ato më si me le. Po bravo. Po noj, po noj, po noj. Po ta fjalën. Cila janë tash? Lidhje me këtë projekt vendim për për zgjedhjen e zonave në shërbim të atraksioneve turistike, absolutisht se të gjithë qytetarët i ke pro. Jo, Prit. Tash edhe Vënë me dhuna tjetër, jo tjetër, jo, çfarë do të thotë? Absolutisht se të gjithë qytetarët janë pro për për zgjedhjen e pronave që ka mundësi bashkia për një shpallë nga të lartë investitorëve investitorë. Thelbi, thelbi i kësaj i kësaj vendimi kemi bashkë. Në mbledhjen e komisioneve, kur kena shqyrtuar dosjet me kryetarin e këshillit, me ja 3-4 këshilltarë të tjerë, unë të kam kërkuar inxhinier. A ka mundësi këshilltari me njoh me çdo dokument të nevojshëm që ka ajo zonë që pretendojnë me hedhë për zhvillim turistik. Cilët janë të dokumente? Për të gjitha ekonomitë pyjore, unë të kam kërkuar para 5 ditë, për të gjitha ekonomitë, janë 3 ekonomi pyjore. Ti ki bo një përfshirje dhe ki bo 17 hektarë në total. Unë 17, 17 hektarë. Dhe unë kam kërkuar nga e, kam kërkuar para 5 ditë. Për çdo ekonomi pyjore, ti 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 sjellë këshillit bashkiak projekt vendim në vete. Pse do të tham ta sjellësh projekt vendimin në vete? Du ta shoh në zonën ku ki ku ka menu bashkia, ku e ka pikos bashkia, se të zonën e zhvilluar. Shëndorë të ditën. Ndërsa, Nëse janë një vendim me këtë lloj, edhe një herë, me këtë projekt vendim se na ke sjellë dhe na ke bën të dhënë 17 hektarë. Një është një ekonomi pyjore në krah, një tjetër është një ekonomi pyjore qoftë rrethit Komsisë. Një tjetër është ekonomi pyjore në në Tërbun. Unë nuk jam në gjendje me bo se s'ke sjell asnjë hartë pa si lloj, asnjë lloj të treja hartë të gjemra. As edhe një hartë. Nëse i kam të treja, atëherë unë s'fitoj. S'fitoj për. Hajde me vendosin neve. Hajde me vendosin një këshilltar. Hajde me vendosin një këshilltar. Nëse ti sjell një hartë nga këtë projekt, atëherë unë s'fitoj këtë dosje. Nëse të marrin dosjen këshilltar, të marrin dosjen. Nëse ka hartë ato, unë tham se ne jam dakord. Dhe pse nuk ndahet? Pse nuk ndahet? I ke ndarë. Pse nuk ndahet? Pika një i ke ndarë. Pse nuk janë ndarë ekonomi pyjore? Sa do sa do shimi vat se ke në projekt vendim. Absolutisht se bën shumë ndryshim. Po, ndryshim. Absolutisht se bën shumë ndryshim. Po, ndryshim. Bën shumë ndryshim. Po ku ndryshim o shokë? Ora bën shumë ndryshim sepse i ke përfshirë të gjitha Po një. më ne. I ke me, i ke ndarë me hektar. I ke pas, ti e ke pas vështirë mi nda ekonomi pyjore se të cila mu bë Pse po bëj tre vendime kur i kam fut, se është i njëjti i njëjti objekt. Është i njëjti objekt, dhënie me qira për zhvillimin e turizmit. Është i njëjti objekt. Pse duhet i ndajmë 2 hektar shëndeti, 3 hektar shëndeti, 3 hektar shëndeti? Dhe të bëj 5 projekt vendime. Unë këshilltari kur thotë ndaj, ti s'më ndash, Po ta ndaj mos kam pas kohë fizike me ta ndaj. Ditën ti që pas kam kohën fizike, po që s'ka kam po ndaj as në shtator, por si s'pas e pas kohë fizike. Pa, a pa para 5 ditë, jam duke punë. Dhe Dhe para 5 ditë, para 5 ditë ndaj, e? Dhe ti për këtë projekt vendimi ti si ke bërë për 5 ditë. Ke 60 ditë, ke mund shtator, ke edhe tetor, derisa është si je të punuar për to. Pa para 5 ditë që kam thënë. Po, pra. Si janë 60 ditë? 5 ditë që janë 60 ditë. Po 60 ditë ti Atëherë një e një korrigjim, a ndjes, unë i kam numëruar gabimisht. Kujtohet se veni votoj pro. Janë 8 vota pra atë. Nuk e di unë. 8 vota. Kujtohet se veni votoj pro, thotë jo po këtu puna. Jo, jo, atë kam për këtë. Taksën, atë kam për taksën. Tjetër nga vota. Unë ato. Ti kemi më do bëna ti votu Sa më pjesë të parë. Sa më pjesë të parë. Po të them herën e parë, o. Sa do shkojmë? Tjetra është aha. 8. Nuk më mirë edhe herë. S'kisha në bërë. Si shkisha në bërë, pse ta ta lë një orë. Votën votën tetë. Për kur Unë absoluta. Po kujtar, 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 unë jemi në tim, për të kështu to. Nëse këta prona, ju doni mi thoni që do mi thon bashkia vetë, pa kërkesë kërkuj për momentin. Po bro. I nxjerr për Po di shtypin. nga su kush Ah, Ata me janë si futbollist. Ja sa vetë me. Çdo zona janë bukura. Na fusin edhe vetë zona tjera që ju mund t'i pretendoni. Se më doni po këtë zonë. Këtë zonë, edhe do të ishe, edhe pushati, edhe Ajo ajo po di as të shumë dëgjoj as. Ja, besa, i të të besa. Ti na shiko. Nëse ti do të hell krahun, që ju të kynë apo krahun, ai ti ti më do të ai nuk është të nuk është. Krahun e hell, këta mos e hell ju. A keni një ditë? Krahi është dikush i interesuar. Krahi ja do e. Po jo. A sot s'ka më. Ti a keni? Po ti, po pse? Nisë tash. Na kena na na kemi projekt se kena miratuar një herë. Tash thonë jemi janë të se ka votuar kur herë. Absolutisht. Na u bëjmë bosh, po bëjmë një tonë. Po sa po ti tash për po. Absolutisht. A janë Na na kena votuar herën e parë ata, si është shkuar, tash i votojmë kundër. Tash ti të sëri të u votuar. Po s'ke. Ja, e votim i blokut. Si të s'ja ka herë që tash? Jo, është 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 normal. Po jo, po ne po, ne vetëm se kena votuar unanimisht, tash e votojmë duke votuar. Kam rënë, si në Një vete. Sa i me me shkujt e fabrika ujë. Me shkujt e fabrika ujë. Sa i kes se kena votuar dhe ja si votuar. Po, ka shkuar e ka votuar. O e bërë, aty votën pronë në Shqipëri. Po pa të shku pra. Jo. Po tash pse pse unë nuk bëra pjesë votim. Unë nuk bëra pjesë votim fare. Pse pse mohon tash këtë pjesën tjetër ti, kur na të tjerë që kena votuar kur e herë, thot tash interesuar një atë. Jo, po s'ka pjesë, pse do më do? Pse do më do? E kena po votuar kur e herë ata. Ti po thua tash ti mor se sa është ne tash. Dakor, po dakor, po ata si e kena votuar një herë, e votojmë tash kundra. Na dalim kundra votimit tyre. Ja, s'ka. Tash të tjerë. Kena po votuar e kena Një majtë, një majtë, as për një majtë që na kundër votimit këtu dhe ose nuk kena kundër votimit këtu në një majtë. Sa? Po nuk kena kundër votimit këtu. Se na kena kena marrë për të marrë ujë, ujë po aty. Mos, ja, ja, mos, mos në kartë e ndosi me marrë kështu. Se me vadi që me marrë ndosi me marrë kështu që kishë më kur një tepër. Unë ndosi ka ardhur për Ka ardhur për shpime dhe për studime. Për studime. Jo se të kemi këtu. Po për studime, po jo më marrë që do të Po le mbrujë ku. Skora, po Është të gjithë Ujë ja ka dhënë se unë nuk e merr pa ja dhënë leje atë bazenit të ju. Po si në ajo të pika tjetër apo çfarë çfarë aty po na. Ta mbyllëm pra. Ishin të ishin me emru me sa. Besa që bashkë me ta. Besa janë shumë të bashkë me sa. Puna pa një. Si të do të Lidhur me këtë procedura, që i prezantoi edhe specialisti në detaj, por edhe gjithë procedurat që kanë kaluar, kanë kaluar më përpara, janë nënshtruar gjithë aspektit ligjor. Rasti më i fundit, që ne kemi qarë edhe ju, ka qenë zona për zhvillim në Qafë Sarajë. Pra keni marrë një vendim për ta kaluar ata për zonë zhvillimore. Po. Është marrë certifikata. Plotësisht janë bërë gjithë regjistrimet sipas procedurës ligjore dhe ka kaluar në ankand. Këtë se ka për shpejt sistemi. Se ka ndryshuar. Jo, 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 se procedura është e drejta, ju do të nëse keni O, drejtë në më ne. se apo dhe Sepse është e njëjta procedurë që do niset për çdo pronë. Nuk mundem me përcaktuar në individ, pavarësisht se pazohet, a dikush pa kush do të por pa procedura ligjore. Për atë që sa ne sa ne kemi të qartë, ka pas interesim aty vërtet ta paraqitën në ankand. Mbrapa mos i ka marrë vendi ka dalë dikush tjetër, o kisha ardhur unë. Po ki pas publikim aty, sepse të rrin sikur për prokurori publike dhe një muaj e publikuar zyrtarisht online dhe për Mirë, do që të mirë, kjo kjo do të bëhet Dha pa me procedura, po sipas procedurës. Është interesuar dikush. Tani, edhe për rastin që, qoftë ata që patën për ujë atje, leje për marrjen e atij uji, ja ka dhënë institucioni shtetit shqiptar AKDN-ja, si ka Si na ka bërë certifikimin e dhënë uji. Por ne kena dhënë për punime, Jo, thuj më për studime, të për Po të për studime, dhe për atë pikë shpesh. I të them gjë të një mesë të të po kështu. S'ka lidhje Dhe me dhe pikë shpesh. dhe bashkia, aty Jo, do. për leje, Aty për do të marrë taksa. Një leje për më marrë taksa. Po, Se kur mendohet atë të marrë me tjetër. Atë mora thotë, a thotë Një. Ti the, a the kena punë një punë publike thotë se një të rrezuar. Tash te fshati kumziqe. Unë tash pse mendon këta me këta? O të do na bosh me një këtë. Tani ti Sa e nisë, sa e nisë, po publike, pra nga. Tani zhënë pak si edhe një fjali ka. Pra të gjitha, të gjitha çto, të Të gjitha shkruan aty në mbaj çka po. Pse do ti? Të mbaj aty Besar? Po deri sot për pronë të tjetër, unë sot kam po njerëz që pretendojnë për pronën, mbi certifikate kësaj. Kur, pretendon dikush për punë. O zoti, Unë jam Po besar, po besar, lutem. Po sa fjali po ata do. Ko pretendon njerëz janë Pse fikse. ke keni sa për Besar? Po se ti pro për punë. Apo edhe. Ne, kush atë jemi, po sa do ke ty, ne. Dhe në ushqim janë kanë, Unë nuk po të për Ti afrohet mas pari atij si i të zët. Sa s'do e pritë, sa t'i afrohet banorët që që janë pretenduar të Po, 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 Tani, Unë ti thot pro. Pse mos nuk e la për sot na zonën për rreth liqenit të ta zhvillojmë sa është edhe PPV-ja. Na na ndryshme këtë tjetër. Na nuk përcaktojmë emrin. Na për na thojmë, a zonë të ne nuk e zhvillojmë. Sepse është edhe te plani i përgjithshëm vendor. Po ashtu është edhe ai. Në projekt vendimi të ta shkruani. Fusha Kori. Ja afrohet pas pari kjo alternativë pas brës. Që do të dorë, Një herë të zërata, se nuk është për ne. Po, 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 A të bëjmë pra pushimin, a do të përfitojmë? Jo, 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 Na, kemi pra pushimin. Folo, folo. Si kur hedhëm çdo gjë aty pra, dhe pra zonë që flet inxhinieri për pasje aty, do hidhet në detaj. Se nuk mund të bëjmë parashikim me thonë apo hedhim çik parcel. Sepse Po, po, si po parashikojmë, nëse parashikojmë garën. Po thotë ishin parcel që të caktuar, pra hidhet në detaj. Dhe kanë thonë se janë më Parcele, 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 parcele ti e ke pikas. Si zonë turistike, ti ke mundësi të pra, janë disa. Jo, sa është si ka si ka si po ka të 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 ndërtojnë me pra. Disa ta thonë, a ka drejta ju. Ne flasim. Po jo, por po po shtojmë sa është për Por parimisht, unë jam parimisht e nuk mund të bëjmë gara. Pra do të thonë që keni proces. Gora, gora, çdo ditë gora është një fund. Është një fund procedurave. Gora është një fund procedurave. Dakor? Gora është një fund. Ideja është po sora po ideal se për zotin e kanë zgjedh. Ata se kanë marrë me marrë e kanë pikasë. Na po bashkia marr po mo. E se kanë zgjedh. Ja pa të si që si ka interesim, pra kjo tregon edhe vijim dashamirëse ndaj biznesit dhe ku si edhe si tim tjetër. Edhe kjo pozitiv. Absolutisht se po. Jam unë jam dakord, unë jam Na po, nëse siç e thonë edhe Besari, na do të nevojë një kriter që të parë që i përfitoj do të jenë banorët zonës. Tu me me vu kriter si që edhe mi bo edhe i bllokat, se do shë këtë tjetër, prapë se prapë. Edhe ai që vjen, ai me banorë do merret, me njerëzit që ja kanë. Një rrish, një rrish shtesë, për e vendim ashtu. Ato përfitojnë Po, po, a mundëm? Ai vetë të ankandit, të kriteret të ankandit. Po. Një pikë ku thohet banorët e zonës kanë prioritet të fitojnë atë Po. parë. Ashtu jo të vendimi i këshillit. Se vendi Jo, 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 ne ankon ne kërkova, do të ej, ta ankon ne kërkova, se nuk e se më përpara. Edhe unë e kuri kjo ka qenë për sarondë të i Ai e ka po kshu i bie po. Vetë të ankandit. Si është një si panajeti? S'ka qenë pro, prandaj nuk e thonë. Nuk ka qenë, ose s'ka qenë sa ankon. E vetë. Po, se aty ka njerëz që thonë, sot po zotin be, unë jam për shi, unë po të bëj kundër për shi bukën se kam për këtë herë, jo. Ja, më thonë mu për i votë, po më në Jo, a di jo për të porë. Se unë e di se ka njerëz potencial të punë, që mund ta bëjnë. Okej, atëherë, e hedhim votim atë jebeni. Po s'u e bash po nuk unë e bash ta ti pi ti pi ndame, sikur sikur do sikur kena kërku, po kena kërku mi po ndame, dhe të kalojmë. Jo, jo, se pra punë. Po se dëni ato ndahen, s'ka lidhje. E miratoni, ndahni si doni. Jo. Unë jam për ndaj. Pa, e di që është interesuar që e di me Para me ndarë. Ti bjerë, atë ndahni e mbledhjen e ardhshme, mbledhjen e ardhshme besoj se kena shumë shpejt. Po jo ndahet kollaj. S'ka lidhje. Do të do të të përdorim. Bëj studimin, po po, kujtoj që bëj studimin, tani do të përdorim, po do të do të Ata bëjnë një ndryshim o burra. Po, do ndryshim. Ata bëjnë një ndryshim. E parcelin. Numër 90, o, 93 fraksional dhe 103. Po. 101 fraksional të ekonomisë pyjore Krah Bushat. Po. Ta kalojmë. Sa kena po dëgjesë publike, sa kena ndonjë? Kush e ka ndonjë për ne? Keni tjetër. Po. Ti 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 ku ti ti ku ti ku ti për shifon, kush e ka? Edhe unë po kam qenë. Ti do na keni. Edhe unë kam qenë. Ndëgjes edhe që Ata në shim. Me në shim. Kena qenë Të tjerë Ne kemi shikuar të ja bashkë kemi mbledhën tjetër. A miratu, a miratu, a kthy, e kena edhe ti e Po kena. pse kthy, pas e kena miratuar, pse kthy pra? Pse kena miratuar? Kanë bërë letra, kanë bërë, s'e kanë bërë letra. Kanë shumë shumë. 20 ditë janë këtë punë, nuk është të prish, kanë për punë nuk e prish punë. 20 ditë janë këtë punë. Shiko, ja punë ta bëjmë atë tjetër. Po, shiko, edhe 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 si Ti mi të ja bashkë, edhe ata që do të kujtojnë pjesën e këshillit. Është një dhe. Unë jo Një për pjesë, unë jam për Jo, unë kam qenë të drejtë. Unë kam qenë po e di që s'miratohet, se nuk ka, nuk ka prona, ata nuk ka atë. Unë e di që s'miratohet. Unë jam jam miratuar dhe mos e mos mos ta Kurse mbaj ne atë jena, ne jena si tjetra. Ne jena me dhënë çdo mundësi, çdo mundësi bashkisë se është për atraksion turistik. Amo, si këshill, si këshill, në pajis ndosim atë të cilat në moment atë t'i kërkojmë. Sa shpejt e thjesht. Ju vetëm na thoni. Na do me zhvilluar këtë zonë, Ne të kemi thënë në vështirësi, a me të thonë dy, a me thonë specialistave. Nuk kena jo po këtë zonë unë, tjetri atë e S'ka problemi, pra, s'ka problemi. S'ka problemi. Ka zonë bale, ka zonë bale, shpëtore. Si? Po kanë pas marrë dama, kur kena ju kena kërkuar ditë ditë dama se njerëz ka pas. As dëgjes as kjo, as kjo as i tërbuni. As kanë pas as i vesh. O besar, kjo pjesë që tu ti si keni dhënë për ta. Atëherë, Kjo pjesë që ti Po mos e voton, por nuk e Nuk do ta votojmë në tonë, se ta votu provën. Pa mos ta di po ta di provën. Kush por e ka pro? Që më Po vetë ka hedhë votim pas kapi, hedhë votim pas. Dash nuk kaloi dash. Kush është dakord? Jo, prit. Pro, pro, i herë, pro. Kush është pro? Pro. Nuk jam pro, s'jam pro. Pro. Çfarë vota pra? Miratohet. Atëherë, kërkesë, në ne, bëj si kena prapë, janë shumë e shumë. E, neve ne punë të detajume të gjitha me harta, Në harta janë. dhe tani me projekt mbeti gjithë secila. Çdo kërkimi jo. Çdo projekt tjetër do të zejë. Si u bë bërë? E mirë. Ka edhe pika tjetër. Pika 13. Projekt vendimi për shqyrtimin e vendimit Kalun të. të VKP-s, e, për ndryshim, pse pasoj. 13. Kalun, kalun, fundit për jor, për jor, mune, atëherë janë to. Janë të Ka janë për radhën tjetër. pra. Jo më but, jo më but, se tjera. Jo mos janë të rutinë, ato janë të rutinë. Po e kaloi bosh. A e keni për herë tjetër. Ja, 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 ja. Jo, jo. Ato janë këto. Po se bëjmë edhe aty, po se bëjmë edhe. Jo, jo, do. Ashtu e. E kaloi këtu për herë tjetër. Le e mora. I VKP-s në të bashkiak. Me datë 22, me datë 29 5 2024 për një shtesë ndryshimi. Dhe kjo është, kjo që thonë deri tash, ndryshimi, jo saksimi, jo I ka mbrapa, i ka Po ta mbrapa. shiko, po është maj që deri tash. Është moja është kthy nga ju. Monella është shkruar është miratu në këshill. Katër herë a pesë herë. Ta miratu herën e fundit. Është miratu. Miratu herën e fundit. Tash 3 muaj janë Po pse miratu. pse ka Në korrik, në korrik kanë Atëherë, kërkuar status juridik. kjo bëhet Se fjalë- keni keni kaluar pa status juridik. E, për pikën Po, 13. ato që do të rrohë ti status juridik. Ato po. E, po. Pika 13 nuk është punë. Pika 13 nuk është punë edhe, lutem. Projekt vendimi thot, projekt vendimi është shqyrtim Dëmbaçe. i VKB-së numër 22 datës 29 05 2024 për një shtesë dhe ndryshim thot numër thot të VKB-së numër 16 me datën 5 5 2022 për dhënie e dakordësisë për zhvillimin e procedurave për heqjen nga fundi pyjor e kullosor publik për 0.2 hektar tani, për ndërtimin e të një impianti gjenerues të energjisë elektrike eolike 2 MW nga shoqëria e Dembacit. Është shqyrtimi i vendimit 22. Se ka pas po, Tani- ka bërë ato. Atëherë kush do të bëjë? Edhe votim? Ashtu si ka pas edhe një herë. Pro. Pra do të fshata. Po. Sa e parë? Jo, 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 jo. A kjo Është atë Markë e Eolikët, Markë Markë Pro. Ka pas probleme tek Tetë, Nan vota pro. Va, ti va, po do të. Katër, jo. Dash me me bë më ato kompromis. Ju doni ku vetë. Kompromisi se. Atëherë. Sa për kompromis. Pika 14. Projekt vendimi Ku për i ka një ku i jetë, po. Projekt pika 14 projekt vendimi për Jo, ajo, ajo, ajo. E, Për sa të thonë, ai ka marrë kjo. Një sekondë. por. Ka edhe pika 14. Ka edhe pika 14. Atëherë projekt vendimi për shqyrtimin e e një fjale VKB-s numër 35 me datën 16 maj 2024 për dhënien e përdorimit të fondit ujor për shesh depozitimi të përkohshëm të materialeve të ndryshme thotë të sipërfaqësira 2 hektarë në parcelën 23 A në ekonominë ujore model. 33 herë kena Po, kaluar. po, tash këtu këtu kam një pyetje, kam një pyetje me leje. Këtu kam një pyetje. Për inxhinierin, se ka bërë projektin e kam atë pyetje për kryetarin e bashkisë. Për kryetarin e bashkisë kam pyetje sepse kur e kam diskutuar se do të bëhet licenca publike para 4 muajsh, është licencë publike që thonë është, është çdo gjë e bëme, çdo gjë e mbaruar me pesë, kërkon ne kërkojmë ndihmën e këshillit. Dhe ndihmën e këshillit e ke pas pro. E ke pas pro? Sa më atë Dhe Sa është miratu për Dhe projekt vendimi dhe projekt vendimi e ki marrë votën e këshillit këto për shkuar në prefekturë dhe ja ka kthy prefektura inxhinierit. Për inxhinierin pse është kthy? Ja ka mundësi vendimi pse Konfirmim është? nga ASHK-ja. Konfirmim nga ASHK-ja. A çfarë do të thotë, ma statusin thonë? juridik. Konfirmim? Juridik. A, bravo. A nuk është drejtor bashkisë kjo? Lind pyetja. Kështu është dhe ka filluar në korrik, ta thash një herë. Ka filluar në korrik statusi juridik, nuk ka qenë kërkuar asnjëherë. Sa kërkua si herë. Ja thjesht vetëm certifikatat, nuk po ka kaluar fatet. Mos na vini qafë edhe kur ju mos na vini qafë kur ju Kena miratu. Na kërë me mbyllë ato taksa. Dakor, tjetër Kur e di se A e përdor atje? Cila pika? Pika 14. Po ti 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 po se Një vot vota, e, vota. Deri më dhe të Një abstenim. Mirato. Miratimin e marrëveshjes sot me Agjencinë Shtetërore të Kadastrës. Kush ka Është se dy fjalë për kryt. Na bashkë me Akshin, me Ministrinë kena është bërë e mujtur që me marrë bashki, me marrë mundësinë për me bërë legalizimin. Edhe ne, na kena bërë marrëveshje me ministrin, marrëveshjen, atë do na me ratifiku se është procedurë ligjore me e bërë në këshilla. Do të vendosim dy punoj, dy punojës, jo po, Duhet më. se i kena me punë më shumë, por na dy mendojmë, sepse ne procesi është ndihmë e sipër, është mundësi kena jetë deri në janar, pra nëse na duhet punoj shtesë, ka dy gjëra për me vendos punojësit. E para punës, se tonë do i mbulim në buxhetin tonë. Na kena vendos që me vendos, unë për shembull jam do thënë hapur, si ta dinë edhe tjerë publikisht, na do vendosim Toninin e Bushatit, që edhe Po, punojës do ta mbulojmë me Po, do të vendosim, do ta emërojmë. E kena punojës të nuk na hanë paga, përveç se do i kalojmë do shpenzime që ka me lëvizje. Rruga është. Po, nuk na hanë paga. Edhe do vendosim anëtorin si ka qenë, do ta marrim me kontratë, si i din do procedura, mos me na ha kohë mu mësu me njëra tjetra, do hapim një zyre, edhe do fillojmë legalizimet. Legalizimet do t'i bëjmë me prioritet. Si me prioritet? Ne do përcaktojmë, sepse jena në bashkëpunim me agjencinë, a? Ne do i thojmë 1, 2, 3, 4, 5 ndërtesa i do në këtë muaj. Do t'i përcaktojmë, pa, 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 edhe punojësit do të fillojnë procedurën. Pra, do, prioritetit do t'i bëjmë na. Edhe punojësit tonë, në bashkëpunim me ato, do të fillojnë procedurën. Kjo është një lehtësi për qytetarët, do ta hapim, do marrim edhe do të edhe në zyre me qera këtu, që të jetë si meri me bashki, të shkojmë këtë datë, të interesohen edhe të fillojnë procedurën e legalizimit. Shpresojmë me një nëndor, sa të miratojmë këtu në prefekturë, sa është... E votojmë me herë votim? Falenderoj, falenderoj Sirin Qytetar. E, unë, Falenderoj Sirin Qytetar. Alban, a e votojmë? Kështu që... Një më të më me ne, Alban, Falenderoj Sirin Qytetar. Pika 16 e rendit ditës. E 17 e rendit ditës, e apo jo? 16. Për një për një shtesë të vendimit Këshillit në fjalë VKB-s numër 38 dash 06 24 për zgjedhjen e kulturave të fshatrave të Bashki Puk. Fshat. Them, fshati fshati Puk thot dhe fshati Sharat. Do na shërbojnë sekretari. Atëherë, Fshati Çarrat, në fakt, në fakt, Do na shërbojnë Edhe shpjegoj sekretari. unë nuk nuk di që ka që unë bazë ligjore që të votohet. Po, me informacion. Këshilli informohet për procesin që ka ndodhur. Që vetë ka pas vdek ai Ramazani dhe procedurën ka qenë shpresa, mund ta di më mirë. Ka zgjedh djali i tij dhe djali i tij është kryetar. Djali i tij ka vdekë. Po. Djali i Ramazanit. Ndërsa për këtu në Pukë ka qenë një proces i vetëm pezull prej sa muajsh, një herë anej, një herë këtej, përfundimisht në datën 19 shtator ne kemi bërë këtë takimin e fundit, ka qenë në Veri, ka qenë edhe edhe Fonsi në fakt por serbi aty. Dhe votimi është bërë në rregull, ka fitu ai Mustafa me 5 me 4 vota pro, Astriti bashkë me një tjetër që ishte aty, nuk votuan, nuk pranon me votu. Kaq. Ka. Ka qenë historia e kësaj. Po, po, se vërtet po, nga tre orë. Pse vjen këshill pra, po që po Jo, jo. Këto informohet këshilli sepse në ligj thuhet që këshilli e ndjek procesin. S'ka qenë bro. Ai se ka qenë. Ka qenë ka qenë. Pjesa që duhet. Ka qenë në dy. Jo, po duhen dy. Nëse unë pra Po duhen se dy. thotë aty që sa duhet. Me leje, me leje. Shohim e kanë e kanë Ai që ka, ai që ka bo, ai që ka bo projektvendimi për mendimin tim, nuk ka gjetë asnjë bazë ligjore, sepse Këshilli Bashkiak nuk ka nuk ka nevojë të thotë për zgjedhjen e kryetarëve të fshatit. Këshilli Bashkiak nuk i zgjedh kryetarët e fshatit. Okej, ky projekt ka qenë i juaj që e keni bërë në atë satë që Po, po, Këshilli, këshilli do të ishte zëvendësu, Këshilli Bashkiak informohet. Informohet pra, do të Nuk i zgjedh. Nuk i zgjedh Këshilli Bashkiak. Nuk ka asnjë lidhje. Asnjë lidhje edhe herë. Vetëm do të informohet. Po jo s'ka jo zgjedhje, se nuk Pika 17 Atëherë, zëvendësone, zëvendësone pikën e projektvendimit, fjalën Pika 17 e rendit vendim Pika 17 e rendit ditës. Projekt vendim për miratimin e projek- e projektit me objekt. Masa parandaluese A ka nuk të Rystot në tokat kryesore dhe kanale vadisë në ujërat e në ujërat e larta dhe sistemet sistemimin e tyre. Njësia administrative Gjegjën, Bashkia Pukë me fondin e propozuar të buxhetit shtetit për për mbrojtje civile. Atëherë, Sa është për emergjencë? Shpjegoje, apo edhe A fond për parandalim vetëm. Bajnë e këni që keni një zonë, që në zonë dhe mos e në mos Telefona, telefona. Kena marrë në konsideratë disa ankesa të banorëve të fshatit Gjegjën, njësia administrative Gjegjën, për kryerjen e tokave gjatë periudhës dimrit konkretisht, edhe të kanaleve vaditëse. Në këtë kontekst, gjithmonë ka qenë kërkesa të më të tuba e si me sistemues ashtu, dihet është se besoj se ka përgjegjësi dhe i din shumë mirë se ne se si është çështja atje. Zonë Edhe ujërat e zeza, mos gaboj. Jo, ujërat e larta dhe kanalet vaditëse. Edhe ujërat e zeza. Këtu tek projekti, janë vetëm këta. Edhe ujërat e zeza pa kriteria. Projekti, ja. Kena vetëm kanalet, ujërat e larta. Aty janë edhe ujërat e zeza. Sepse ato janë bashkë, aty ta Kanalet vaditëse. Në momentin aty pra, ky projekt është vetëm për kanalet vaditëse. Zvatit për shpo, hajde. Po, kanalet vaditëse. Edhe ka qenë këtu puna dhe ka ba verifikimin e këtyre adresave të terren. Nga kjo ka rezultuar që do të vazhdojë ky projekt për të sistemuar ato zona, dhe është ashtu projekti A janë bërë të kurrë? Sepse janë projekte si keni ta poste, se s'përdorën për të tjera. Kjo është vetëm për sa po Vetë pra. Se me i pa me maru pa ta, me të Po na sa është fol hare. Po be, Po do të kemi pasur në pro kundër se ne ju lexuam dhe të ikim. Është hartu projekti teknik për marrjen e këtyre masave parandaluese në fondin e kushtëzuar buxhetit të shtetit për mbrojtjen civile, sepse nuk përdoret për asnjë rast tjetër, vetëm për këto lloj objektesh, pra për raste ku ka problematika që sjellin te banor, te prona, te familja edhe te këto gjëra të tjera. Edhe është hartu projekti me prioritet për rastin në fjalë, që është fshati Gjezën, për marrjen e Nuk e ka asnjë si problem. Unë nuk e kuptoj. Banorët e fshatit Gjezën. Sa familje të sheh? Unë jam jam banor i asaj zone, po faktikisht njëra që se ma tepër problemi i ujërave të zezës sa. Administratori, po, po është dhe tjetër. Tani, Tu, ndërsa ndërsa si ta përshkruaj, tu ne nuk përfshin, mbrojtja civile nuk përfshin ujërat e zezë, ato është është një funksion që është proces kanalizimi që merret në proces. Ne përfshim pronën edhe pjesë të tjera, siç janë bujqësia, tokat, shtëpia e tjera. E kanë edhe Po po po, nuk është proces si më futet ujërat e zeza te ky proces. Kështu nuk mund të kemi edhe. Ti me hare. Ka mundësi. Po nuk përdor për punë tjetër, Andrej, mos i keni s'po të përdor. Nuk përdor për tjetër, se na, po me e përdor Nuk mund të bëjmë ndryshim destinacioni këto. Nuk, ndryshëm. Ti ke qenë vetë si ke shu dhe fadrome për me jarë një, në përsha aty, dhe me shku deri aty. Si janë shumë problema ja. Po për të thënë do të thotë të shumë. Bravo, nuk mund ta shih sepse ne nuk përfitojmë. Ne jam i blokej ata, pas e thotë zoti. Po i na kemi proces Ne jam në prishë. Ti që me të mosë. Ka mundësi. Ja, shumë shumë. sot më në fund? Falem si. Pra atë të bëjmë një pas tjetër ne, ta ta shikojmë. Ne të Tash nuk është punë nga edhe do të bëjmë se kur ti je. Të s'kemi kohë për të ligjin. Po, Kahar. Se kush e ka kërkuar se sa familjeve u shërben ky investim? Futen votim tash. Nik dy minuta. Ky është shërbim, ky është shërbim të anorëve të fshatit Zez. Sepse se jo të marrë po të përgjigjem para se të bëjmë dy pyetje. Ne do marrim një inventar, se është detyra jote të marrim një inventar, se sa banor, sa mbrojtja civile ka merr në konsideratë damin që shkaktohet në një X zonë. Edhe kena hartu projektin teknik që është me inxhinier të licencuar. Pra deri këtu është pjesa ku futemi ne. Bukur shumë. Bukur shumë. Tash gjatë herës ju e gjeti pronësor jo mirë, keni pasur keni shkruar një për me bë një investim. Mirë po, a e dini ju se shkozaniket për rrëshqitjet masive që ka pas edhe është shumë më emergjente jetë të njerëzve që janë aty që janë rreziku disa familje se sa rreziku i, i, i ikjes dherave në një copë arë që paraqitet aty. Këtu kemi tre familje në Shkozë që vazhdimisht jam i sigurt që kanë bërë kërkesë, edhe këtu te bashkia. Kanë bërë kërkesë, edhe merret parasysh një që është në hik dheu, jo këtë që u rrezikohet jeta. Tash i dimrit, ata përgatiten me dalë një sekondë. Cilat janë ato tre familje? Besoj i keni edhe në kërkesë. Okej, cilat janë? Janë Emra. janë tre familje, Mhill Mhilli, Anton dhe Rit Mhilli. Mhill Mhilli është në proces shqyrtimi objekti. Mbledhje tjetër të këshillit vjen projektvendimi. Do të ndihmojmë atë. Kështu që merrem me sekond. Sepse ajo është shumë më emergjente se Kjo sa kjo mbrojtje. Nuk bën Ka pjesa e mbrojtje civile. Kurse ajo është lloje nime për atë të jo më Se ajo është komplet zona po me ha. Jo, po të jo të zonë. Ajo është një zonë normale. Ta sërë dhe në këshillit të t'i sërë dhe në këshillit tjerë, sepse mund të merreni krejt krejt okej, është shumë normale që të merreni në konsideratë gjitha ankesat, por zona e Zezën është përfshirë totalisht në studimet gjeologjike. Ne kena pas e diun më mirë se ti këtu, zyrë se çfarë ndodh në zonën e Zezës, e konkretisht A në jemi Shkodër. qafa ata ka Ti e di më mirë. Po, nuk ta di pse ashtu. Jo, jo, E, jo, më Na kam mbështetje të na Kjo është shërbim të një komuniteti. Jo, Edhe da, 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 një da. Që mos që mos bëjmë diversion me këto. Po ti të bën bro. A se ka kërkesë, nëse ka kërkesë këshillor për për asaj zone se njohim më mirë se. Po bro, ai ajo do të thonë vjen Nëse herë tjetër dhe për të nëse shiko. Një pyetje po të më bën këtë për si këshill. Për ne si këshill, cila është më prezente? A është atë ku është ora apo atë ku është shtëpia? Po vetë. Ti se di kur kemi. Ti status Për të Jo, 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 Pyetja jote, pyetja jote është ngritja e problemit tani se në vend. Po kjo është bë ky projekt si kanë bë. Dhe nga këtë, nga këtë nuk ja ka miratuar projektin. Ti thotë se kanë bë për kjo. Po pikërisht po, është jashtë unë Problemi po është se sa shumë më madh. Ja, është bën universitet, jashtë bën universitet. A ti besoj Behari për projektin tjetër? Por, po Jo, Behar, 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 është i qartë për këtë. Sepse është mesazh pa fjalë i marrë i X-Lex, i marrë nga fondi i emergjencave civile. A ti besoj Nëse nëse thoni, edhe jam vullnetar, tash po Behar. Mos po çfarë të bëj, po nga atë. Nëse është një fond i emergjencave, Pro, për mu dhe për ne, këtë që kështu besoj se është më emergjencë aty ku është shket toka dhe i vjen në banesë, se sa aty ku është shket një copor. Për mu, Është e përcaktuar bro. Nuk e A se për publik. Për publik, nuk ka për individ. Ja, nuk ka lënë edhe më lënë këtë pjesë këtu, por kjo individuale. E ta sërë, ta sërë, dhe ka se ke shumë drejtë dhe bare shumë njerëz që e preke si fenomen këtë pjesë. Institucionet qeveritare kanë nis, duke marrë para se po rikthej pak nga shtatë mbrapa në kohën vitin 2022 që të kishte një projekt për urën e Plarit, gjë për cilën është rikthyer mbrapsht. Edhe, duke marrë për ankesë të gjitha bashkive për ndarjen e çështjeve, fondi për i kursuar për mbrojtje civile vjen me dy kode produkti. Që është për shtetas të dëmtuar edhe për masa parandaluese. Ajo që thuti është për shtetas të dëmtuar dhe është përfitues konkretisht banorë Sa është për shtetas? Por zotni. Jo rrëshqitja, rrëshqitja dhe që të vinë në shtëpi nuk është për shtetas. Pret. Nuk është për shtetas nëse e kategorizon ti. Por nuk kategorizohet atë. Sepse nëse nëse rrëshqet shpati po dhe mbjen në shtëpi nuk është për Po shtetas. fal, fal, me i pas miliarda, nas puna me avant çfarë po më Nëse e kategorizon ti për shtetas, rrëshqitjen e dheut se ti në një shtëpi dhe ti ti kategorizon për i i rrëshqet orën, e kategorizon madrësisht rrëshqitjen e orës dhe këtë se ka si për shtëpi, që është pjesë jote, pjesë e specialitetit tënd, në komunë nuk është kështu. Tash rasti konkret për për e këtë atë për cilin këtë rast e ke fjalën. Shtetasi i dëmtuar sot edhe atij që ka ardhur mua në shtëpi, kujdesu. Dhe është në proces shqyrtimi për mbledhjen e këshillit tashmë. A ka forma parandaluese mos t'i ramër, se ti nuk i ka se po kishte kishte lënë për U largu prej aty. Bahet shqyrtimi gjeologjik edhe del, a është e banueshme ajo zona vetë, nëse s'është e banueshme zona, ai do të largohet nga shtëpia. Shumë shpallë. E ka bërë shpërtimi gjeologjik për zonë. Ka më shumë e marrë se sa të zyra. Pse s'ti dërson? Cili cila është Për sa i përket një herë, Cila është ka bërë? Kërkesa sot po përse. Ose me e djeg, ose me Jo, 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 me djeg, cila është? Sepse a projekti për Cila? për një atë. A se ke emergjencë civile ti këtë shumë lesh në në një Po A se ke emergjencë civile? Po tani. Jo, ju duhet të të po shikoj se tash ky Po tani, a a shqyre, a po punon në këshillin e Kjo. Ky ambos që ky projekt ka dorëzuar, financuar për çfarë projekt? Ku a financuar? Po nga nga gjejna për çfarë? Po di që janë për varreza. Ka financuar financuar Po jo, për jashtë, po di ashtu po di emergjencë civile në në bashki Pukë. Po s'po për Po, për cilën? Për çfarë projekt ka dorëzuar këta? Po pse më pse më projekt ka dorëzuar? Po di ka është por. A votojmë? Jo, jo, po s'e futi pa projekt. Kush është pro? Po jo projekt që s'e futi. Mos ta dish jo tani. Shi të bërë, tha e ka Ti është bë projekti për ata, ti është për ata. Pro, e pro. Dy abstenim, një fjalë. Një punë, një abstenim, një. Po merr ti thua projekti i bën. Po pra, po ardhi financuar për çfarë projekt? Do do të të disa të do të nishet më rrugë. Për sa i përket këtyre. Kurse kur ata si tha Aleksi, Rojna dhe gjallë. Në morën e ta po projektin, në morën për herë tjetër. Po projekti Tjetër ka mund diçka, të drejtë kryetare. Kryetare, se se. Prit, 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 se kena diçka tjetër më. A të tjera. Po, prit, se po. Është fol. Ka dhënë dorëheqje. Po do. Ka dhënë dorëheqje. Edi Rama. Sa Qeleshi. Edi Rama? Gëdisa, gëdisa. Qeleshi. Po se po Edi Rama. Duhet të Subjekti që po aty të bëhet Është vota po. Pse shumë? Pa dorëheqje. Po, po janë të mira. Subjekti Po Mira sa qendror. Jo më atë dorëheqje. Po tash. A edhe po ti votan, se do të mirator, se dorëheqje më. Sa që në mundësi më të Ja, thjesht formalitet më. Një më vota pro. Tjetër është ndoj sa po thotë. Të tjera, të tjera. Kryetar, na më shumë ndeshje të aty. Me që diskutu problemi i ujërave të atje në Ti. Gjegja, unë do të bëj një kërkesë që të shqyrtojë në mbledhjen e ardhshme, madhe mundësisë, kena dy probleme që ne mund mes fshatit Gjegja dhe fshatit Dëm, se të dy ndara, ka lirë të kalojë zeza, po vjen. Kisha ti për ashtë ka e Nuk ka një thotë, Po ku çfarë futi? Unë them mes qytetit të mirë ke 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 mesu me kosh. Një aty është. Edhe edhe as i prej. Ja Hajde, më fal, tash më fal. Më fal. Tash nuk e ka. Ai nuk fal për atë. Ja të e atë të emergjencave. Atëherë po, ose të thotë deja, po, po, atë është shitet. Çfarë ty është? A